Pan që Orcev, deputet nga radhët e lidhje social-demokrate, ta se vëmoro dhe vëmëne, vërtetoj se është kundër rikjes së pagës minimale të punëtorve dhe sa ta mendojnë vetëm për veten. Vëmoro dhe pëmëne, potë vërdi, Vëmëro dhe pëmëne, vërtetoj se është kundë rritje së rogës minimale për punëtorët një mi për njëmë djetëmi denarve. Vëmëro dhe pëmëne nuk kujdesit për punëtorët dhe standardin e tyre. Gjithë shka shihet qartë. Vëmëro dhe pëmëne nuk i pranon ligjet të cilat janë elementare për qytetarët. Ata mendojnë vetëm për interesat partijake dhe interesat personalet të tyre. I me njërë ka qene dhe reagimi i vëmë vëmëro dhe pëmënes, deputeti Kërste Mukoski akuzoi Lidhjen social se gjatë qeverisës së saj ka pasur largime të mëdha nga puna dhe mbyllje të shumë kompanive. SDSM kako politička partija nema kredibilitet. LSDM-ja si parti politike nuk ka kredibilitet, nuk ka të drejtë morale apo etike që të flas për të drejtat e punëtorëve. Shumë mirë e dimë se gjatë kohës së tranzicionit mafios të tyre kanë lënë në rrugë 250 mijë punëtorë dhe kanë mbyllur mbi 650 kompaninë në Republikën e Maqedonisë. 50 kompani në Republikën e Maqedonisë. Si pas ligjit të propozuar nga opozita, nga paga minimale prej 11.000 denarësh do të përfitonin rrëth 50.000 punëtor në industri.